Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Shkolla nëndvjeçare në fshatin Lazarat është dhunuar për gjatë orëve të para të mëngjesit të së hënës. Nëndrejtori i shkollës nëndvjeçare të Lazaratit, Sadik Shurdhi, shprehet për Televizionin Alpo se akti i sotëm mund të jetë vepër e disa nxënësve frekuentues të kësaj shkolle, ndërkohë që qëllimi i tyre ngelet mister. Shkolla nëndvjeçare në fshatin Lazarat është dhunuar për gjatë orëve të para të mëngjesit të së hënës. Ka qenë sanitari ajo që konstatoi dhunimin e godinës 2-4-she e cila ndodhet në pjesën e poshtme të Lazaratit. Në fokus të dëmtimeve kanë qenë tre klasa, magazina si dhe laboratori i informatikës. Ka qenë kjo arsyeja që sot procesi mësimor të mos zhvillohet për nxënësit e ciklit fillor dhe nëndvjeçar për shkak të verifikimit në teren dhe marrjen e gjumëve nga ana e policisë së krimit në drejtorinë e policisë së Gjirokastrës. Ndërkohë që nuk janë shënuar grabitje të bazës mësimore, dokumentacioneve apo dhe aksesorëve të tjerë mësimdhënës. Grupi hetimor me të mbërritur ka konstatuar shkyerjen e 5 dyerve të klasave dhe të laboratorit, dëmtimin e bazës materiale të mësimit, sidomos në dy klasat që ndodhen në katin e parë, si dhe thyrjen e xhamave. Sipas policisë së Gjirokastrës, autorët mendohet të kenë qenë fëmijë frekuentues të kësaj shkolle. Ata kanë thyer xhamin e dritares së një klase në katin e parë dhe më pas kanë hyrë në ambientet e brendshme të mësimit. Qëllimi i tyre ka qenë dëmtimi sa më shumë i bazës mësimore dhe materiale, si dhe i godinës shkollore. Në shenjë revolte, ata kishin hapur edhe çezmat e laboratorit të kimisë në katin e dytë, thyer lavamanë duke përmbytur klasat në dy kate në pjesën jugore. Në drejtori i shkollës nëndvjeçare të Lazaratit, Sadik Shurdhi, shprehet për Alpo Televizion, se akti i sotëm mund të jetë vepër e disa nxënësve frekuentues të kësaj shkolle, ndërkohë që qëllimi i tyre ngelet mister. Disa fëmijë vjen, besoj të kësaj shkolle. Në kutu përna në shkollë dhe kanë dëmtuar disa... Dhe kanë dëmtuar bazë materiale, pak bazë materiale të shkollës. Një dëpë shumë madhë, është një akë që normalisht edhe stafi pedagogike dhe detyrimi i shkollës do të vidhë, do të marim masat e dora, dalim në masat konkrete. Për që si mësë mua sot nuk u zhvillua për arsye të këtyre që dhe dëmtuar lanë, të gjithuar nga fëmijët, kjo ditë mësimi që në më zhvillohë, sot do zhvillohë një ditë tjetër. Qëfar është dëmtuar konkretisht dhe sa klasa janë dëmtuar? Bazë materiale është dëmtuar biblioteka, pak, tek. Informatikë? Është hapur dera e informatikës, nga të instaluar kompjuter. Dhe në gjitha klasën pastaj, ka pas qërë gullimet të banga, tavolinë, nuk jenë të sistemuar si që kanë më pastu, si të herë pa që në ndosë. Nuk besoj se komunitet është ka dëshirën për së muar shkolla. Ka element të ndryshë. Një për dhe për tre fëmijë, pa disiplinuar. Që ka kryu të me primej. Jam i bidu që në barë komuniteti, është dhe stafi pedagogje dhe zëria dhe dënojë dhe këtë mërë atakt. Shkolla nëndvjeçare e Lazaratit është sulmuar edhe njerë më parë në vitin 2010, duke dëmtuar bazën mësimore dhe regjistrat. Shqipëria nuk ka kushte për të pritur refugjatët që vinë nga vendet e luftës, kryesisht nga Siria dhe Iraku. Ky është opinioni i qytetarëve Gjirokastrit, lidhur me mundësinë e ardhjes së tyre në vendin tonë. Mijëra refugjat kanë ngecur në Greqi sepse në kufirin Maqedonas lejohet të kalojnë vetëm sirianët dhe irakianët. Në afërsitë të Selanikut, mijëra vet janë nisur me këmbë drejt kufirit, por ajo çka po përbën debat sot në vend është se është gati vendi ynë të presë refugjatët sirian, ndërkohë që shtete me ekonomi më të fuqishme se ne kanë mbyllur dyert. Të pyetur në lidhje mbi këtë temë, qytetarët Gjirokastrit janë shprehur se Shqipëria nuk ka kushte për të pritur refugjatët që vinë nga vendet e luftës, kryesisht nga Siria dhe Iraku. Gati s'është, po na jemi keq për vetë tonë, ku do t'i shpijem ata? Po tani shteti e di këtë punë. Shqipëria kushtet nuk i ka, se është keq, e mos më keq për vetë të saj. Po tani shtetemi nëse, ku neve s'na pyet njëri. Neve jemi keq për vete, jemi të tërë pa punë, jemi të tërë, pase ku do t'i strehu, ku do t'i shpjev. Neve na ikin tonët, të marëm ata se na duhen ata. Pra na këtu duhet të amenoj mirë qeveria. Shqipëria njëherë s'ka së shgati për vete në saja. Me gjitha ta e refugjatë se ne kemi vojtër vetë të punë, kemi ju në Greqina 10 vjetë, vetë nuk duhet lënë, por fakti është që Shqipëria nuk ka për vete në saja. Ne jemi për veten në hall dhe presim në Evropë. Na ikim për veten refugjat, na do pranojmë të tjerë këtu ku ne jemi për veten babu. Të themi ato gjësh se kjo është gjënia e shtetit. Këtë gjënie ka, mase vërtet keq na vjen se na kanë pritur grekun e vet kur kemi matur, por tani fakti është që ne kemi jemi çik më keq se ata që
nuk i pranoj. Un kam këtë mendim që nuk kemi shumë gati të presim. Çe do thuash? Se neve kemi vendin ton, kemi njerëz ton, jemi në këtë qytet ose në gjitha qytetet, për shkak që i shikojmë cila është e mira e cila është e keqja. Neve më shdigjojmë televizor po celular, për shkak që ka patur rreth të këqi na këta, nuk kanë qenë për shkak të stabilizuar me shpirt të mirë. Ashtu në qytetet në këto gjëra. Edhe me që kanë bërë dëm apo jo. Ashtu. Dhe neve jemi të frikësuar. Domethënë duhet të rrim në kontrollin e tyre gjithmonë. Për këtë gjë kaska është Evropa që ndihmon. Ashtu, nuk është qëllimi asaj punë, është Evropa që ndihmon. Edhe mirë bën që ndihmoj, por për mua është pak jo e mirë ardhja e tyre. Bashkimi Evropian e ka bërë të qartë që janë dy kategori emigrantësh, ata që vijnë nga zona e luftës dhe ata që largohen për shkaqe ekonomike. Ideja është që këta që vijnë nga vendet e luftës do të mundohen që të shpërndahen në vendet e Bashkimit Evropian, por se si do të shpërndahen është ky debati më i madh sot. Dyja e qytetet ku është folur se mund të strehohen refugjatët në vendin ton, qyteti i Korçës dhe i Gjirokastrës, pikërisht në Gjirokastrën në fushën e aerodromit të qytetit, e cila gjendet përbri lumit Drino. Ndërsa një tjetër hapësirë është edhe fush pushimi që ndodhet brenda territorit të ish brigadës së këmbësorisë së forcave të armatosura, përbri kilometrit të dytë në aksin nacional Gjirokastër Tepelen. Kapaciteti pritës i këtyre dy hapësirave është 10.000 persona. Gjirokastra është një ndër qytetet shqiptare që preket më së shumti nga lëvizjet e refugjatëve, kjo për shkak se është vendi i parë ku klandestinat zbarkojnë nëpërmjet pikës kufitare të Kakavijës. Ndërkohë, Maqedonia po bllokon emigrantët në kufirin e saj me Greqinë. Rreziku shtohet që të ikurit nga vendet e luftës t'i drejtohen kufive të Shqipërisë për të vazhduar më tej në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian. Ankesa e disa qytetarëve të Libohovës lidhur me mjekun kardiolog Agim Zdrava është depozituar në drejtorinë e shëndetit publik këtu në Gjirokastër. Sipas procedurës do të veprohet dhe do verifikohet vërtetësia e këtyre ankesave që do të çojnë më pas në marrjen e masave nga kjo drejtori. Ankesa e disa qytetarëve të Libohovës lidhur me mjekun kardiolog të emëruar disa kohë më parë në këtë bashki, tashmë është depozituar në drejtorinë e shëndetit publik në Gjirokastër. Sipas shefit të sektorit të monitorim vlerësimit, zoti Bledi Ahmetaj, nëse nga verifikimet e ankesat dalin të vërteta, atëherë do të merren masa për mjekun kardiolog Agim Zdrava. Atëherë në lidhje me ankesën ju paraqitët, e cila është referuar nga një teleshikues nëpërmjet një mesazhi në emisionin dritare të Alpo Medias, siç e shikoni ne bëm procedurën, domethënë standardet që ndjekim për të gjitha llojet e ankesave, sigurisht do ndjekim procedurën e dur, pra ne do të kontaktojmë mjekun, do t'ia parashtrojmë problematikën. Për të sqaruar, le të themi çështjen që ju ngritët me të drejtë si media në gjithmonë në shërbim të komunitetit. Pra, ne do kontaktojmë me mjekun, do ta pyesim atë në lidhje me shqetësimin, do kur mungon, kur ky person ka vajtur dhe s'ka marrë shërbime. Për të sqaruar, domethënë në detaj do të rrethana. Sigurisht mjeku duhet të jetë çdo ditë domethënë në orarin e punës, por disa si ka një specifik në qendrën shëndetësore, le të themi të njësive administrative. Si që është edhe bashkia e Libohovës, mjeku ka në jurisdikcion e tij edhe ambulancat e fshatrave. Pra, në secilin fshat mjeku i takon të patën të vejë, domethënë një ditë të bëj vizita edhe për komunitetin që jeton, le të themi në këto zona, sepse edhe këtu ka të sëmur akut, ka fëmijë, ka rreshtat zona, ka të sëmur kronik, të cilët kërkojnë shërbimet e mjekut. Ndoshta mjeku, domethënë në këto ditë, domethënë mund të ketë qenë edhe në këto fshatra. Nga ana tjetër, mjeku sot është i azhënuar edhe me procesin e check-up-it mjekësor, që është edhe një punë tjetër, domethënë që kryen mjeku i një qendrës shëndetësore, sigurisht edhe në Libohov kryet procesi check-up-it të popullatës për moshat 40 deri 65 vjeç. Pra, mund të ketë qenë angazhuar edhe në këtë proces, por gjithsesi ngelet don për të verifikuar kjo gjëja, don kjo pjesa. Të gjithë mjekët e kujdesit shëndetësor parësor kur shikojnë një problematikë serioze, domethënë që ka nevojë për konsultën e specialistit, japin rekomandimet e duhura, analizat e duhura, ekzaminimet e duhura dhe referimet e duhura për tek mjekët specialist për të kryer ekzaminimet të mëtejshme për të sqaruar diagnozën e sëmundjes. Kjo është taksative. Dhe të gjitha analizat që vijnë nga specialistët apo nga konsultat e ndryshme, rikthehen përsëri tek mjeku i familjes apo në këtë rast mjeku i qendrës shëndetësore, që pacienti të marrë rekomandimet e duhura, të marrë trajtimin e duhur, të marrë medikamentet për të trajtuar sëmundjen në tërësi. Pak a shumë kjo është rruga ligjore. Ndërkohë, ankesa e banorëve kishte të bënte me faktin se mjeku Zdrava nuk shkon në vendin e punës çdo ditë, ashtu në fakt siç e ka detyrimi ligjor, por gjithashtu, sipas banorëve,
Mjeku zdrava nuk lëshon rekomandime për tek mjeku specialist. Në shojmë natyrën e informacionit, përmes programit kombëtar të rilindjes urbane, qyteti i Tepelenës po kthehet në një tjetër destinacion turistik të juglindjes së Shqipërisë, kështu ka shkruar kryeministri Rama në rrjetin social Facebook. Programi kombëtar i rilindjes urbane po i kthen qytetin e Tepelenës në një tjetër destinacion turistik të juglindjes së Shqipërisë, kështu shkruan kryeministri Edi Rama në rrjetin social Facebook, ndërsa shoqëron postimin e tij edhe me fotografi të projekteve që po zbatojnë në qytetin e Tepelenës. Pas dy dekadash, rënim e braktisje, Tepelena ka hyrë në fazën e një transformimi rinjësor, duke u mbështetur mbi restaurimin e trashëgimisë së saj kulturore dhe rindërtimin të rësor të pjesës më të re të qytetit, të cilat përmes programit kombëtar të rilindjes urbane, po e kthejnë qytetin me një tjetër destinacion turistik të juglindjes së Shqipërisë, shkruan kryeministri Rama. Forcat të ndërhyrjes së shpejt do të jenë në gatishmëri për çdo situatë që mund të verifikohet në kufirin shqiptar me Greqinë. Një urdhër i drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit autorizoi FNSH-t të jenë në gatishmëri. Forcat të ndërhyrjes së shpejt do të jenë në gatishmëri për çdo situatë që mund të verifikohet në kufirin shqiptar me Greqinë. Një urdhër i drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit i dal pas deklaratës së kryeministit shqiptar se vendi do të mbyll kufit njësoj si vendet e tjera të rajonit, autorizoi FNSH-t të jenë në gatishmëri. Kjo është masa e parë e marrë nga policia ndërsa janë autorizuar të dyja drejtoritë e Gjirokastrës dhe Korçës që të përforcojnë praninë në kufi. Policia shqiptare nuk kishte marrë gjerë të njëjtë në asnjë mas shtes për një ardhje të mundshme të refugjatëve sirianë në Shqipëri. Në KKV dhe Kapshtitë dhe gjatë ditës së sotme ka patur masa rutinë në të dyja pikat e kalimit kufitar me Greqinë, ndërsa në mbrëmje respektohet shërbimi policor me anë të patrullimeve apo postbloku që më së shumti ngrihet për parandalimin e ndonjë veprimtarie kriminale, sipas akteve ligjore në fuqi. Partnerët janë të detyruar të njoftojnë Shqipërinë nëse ka fluks sirianësh drejt kufirit të paktën 15 km afër, çka konsiderohet e nevojshme për të marrë masa për çdo skenar të mundshëm. Policia në këtë moment është e shqetësuar për një tjetër histori, ajo e kalimit të individëve të caktuar të fshehur mes refugjatëve sirian, që mund të jenë element terrorist. Në këtë shqetësim është përfshirë edhe qeveria. Policia siguron se deri më tani mundësia e kalimit të ndonjë elementi të tillë në kufi është zero. Ndërkohë që agjencitë e shërbimeve inteligjente të rajonit nuk kanë përcjellë drejt Shqipërisë ndonjë informacion të tillë. Për këtë siguroi edhe Ministria e Mbrojtjes e thirrur në Komisionin e Sigurisë Kombëtare. Ministria Kodheli tha se mes refugjatëve është konfirmuar që ka element keqbërës, por ka komunikim të vazhdueshëm dhe të përditësuar me shërbimet inteligjente të rajonit, duke e konsideruar deri në kufitës të pamundurës që këta element të kalojnë nëpërmjet Shqipërisë. Informacione në lidhje me refugjatët më shumë është duke përpunuar antiterrori si dhe shërbimi inteligjent shqiptar. Informacione që konsiderohen tepër sekrete, që gjithsesi janë informacione të ndërsjellta me homologët e rajonit. Policia kriminale ka kërkuar informacion për riaktivizimin e grupeve të trafikantëve, të cilët mund të përfitojnë për të kaluar drejt Italisë, grupe të vogla refugjatësh, por deri më tani në zyrat qendrore ende nuk kanë mbërritur ndonjë informacion në rrugë operative. Vogëlushët e kopshtit Cicërimat kanë festuar sot karnavalet të veshur me personazhet e tyre më të dashur, ata janë argëtuar në ritmet e muzikës së bashku me edukatorët e tyre. Të veshur me personazhet e tyre më të pëlqyer e më të dashur, vogëlushët e kopshtit Cicërimat së bashku me edukatorët e tyre kanë festuar sot karnavalet. Muzika i ka shoqëruar fëmijët për më shumë se një orë, ndërsa fytyrat e tyre shprehnin qartë lumturinë për këtë festë të bukur, por edhe të frikshme e misterioze. Fëmijët kanë shprehur emocionet e tyre teksa tregonin edhe përveshjet e larmishme e maskat e shumta që mbanin në kokë. Karnavalet u festuan nga vogëlushët e kopshtit Cicërima në oborin e teatrit Zihni Sako.
Si pas sinoptikanve, të gjitha ditët e javës që sa po kemi nisur, do të jenë të shoqëruara me reshje të dendura shiu në të gjithë vendin, ndërkohë që parashikohet edhe ndonjë rëndje dëbore në zonat malore. Të gjitha ditët e javës që sa po kemi nisur, do të jenë të shoqëruara me reshje të dendura shiu në të gjithë vendin. Si pas sinoptikanve, reshjet e shiu do të jenë të vazhdueshme, por do të shoqërohen edhe me ndërprerje të herpasershme, ku vranësira do të jenë të pranishme. Reshjet e shiut, sipas tyre, do të shoqërohen me ulje të ndjeshme të temperaturave. Temperaturat maksimale do të zbresin në 3 gradë Celsius dhe termometri do të shënojë 16 deri në 17 gradë në zonat e ulta dhe akoma më të ulta në zonat malore. Sinoptikanët parashikojnë se dita më e ftohtë e javës do të jetë dita e enjte, ku nuk përjashtohet edhe mundësia e rënjes së reshjeve të borës në zonat e thella malore. Zonja dhe zotrin, kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ lajme. Shumë ju falenderoj për vëmendjen dhe kohën që na kushtuat. Ju uroj shikim të këndshëm të programeve tona në vazhdim. Bashkë, mirëpafshim.